de nage, klaar ook uit de meer. Dus dat. Oh. Ze zitten voet met mij aan. Bravo's, man. Katra, jongen. Bravo's. Tirana, zo is die kamer katra. Ik heb in Tirana. Ayotje, ik ben Turku. Turkije, ben je er dan? Mi avut un bicchiere di pamma. Io mi schema la terza ne mo a Jamia në shkozet si e ka ky qytet i emrin. Kjo xhami e shkozetit si zonë. Si, Isa Bajrami? Po në shkozet e shkozet dhe në, ku bje? Me katër sherife. Ne ma gjami ditë në ku vinë gjami. Po trem, po? Ah, e se fika trimpi. Po trem, po? Po trem, po? Falou, viu?
të shkojmë se në jo më është e smajnë. Un jam një buka. A hoxha shkon në minare këto për jo? Së mundet, he? Si? Hoxha, jupe në minare? Qdo hoxha në minare? Ha? Se ku jemi, kone, jo, them, kone të, qepës? Jo, mendoj që val, jo, mund t'ipet, no? Ka mikrofonet, t'ipi për qepë, po? Po, a mund për qepë, mund t'ipet, ha? Qepë, po? Oj, ka shkallët. Nështë. Hajde ikim. Ja një minutë vetëm nga dera ta marr brenda. Pritë një minutë ta marr vetëm brenda. Derën, ku edhe një minutë. Mundet pak të marr pak pekun. Mm-hmm.